Koncepti i zhvillimit edhe ndërtimit spitalit Tetovës është i paraparë në 4 faza. Një fazë konsiston në rregullimin infrastrukturor të spitalit, në rregullimin e gjitha shërbimeve specialistike të kenë ambulanta të renovuara, renovimin e katit parë të blokut internistik ku dhe të bëhen kushte hotelerike, rregullimin e 2 salave operatore, për pos infrastrukturës tjetër që është zemra e çdo qendre klinike, është sterilizimi i spitalit edhe oksigjeni i spitalit. Gjithë këto faza që i përmenda për zhvillimin e spitalit klinik Tetovës përfundojnë me 1 maj. Do kemi me çka të mburemi në Tetovë. Kjo është faza e parë e zhvillimit të spitalit. Paralelisht me fazën e parë zhvillimit të spitalit klinik, ka fillu edhe faza e katërt. Ajo konsiston për sosjen profesionale në kontinuitet. Faza e 4 e zhvillimit nuk mbaron asnjëherë. Ajo është vetëm synim. Kemi mbi 6 specialistë cilët i kemi përcjellë në përsosje profesionale çdo një procedurë invazive diagnostike deri në maj do kryhet në Tetovë dhe nuk do kenë nevojë qytetarët të stojnë. Fazën e 2 zhvillimit të spitalit edhe fazën e 3 do t'i elaborojmë gjatë kampanjës kur të nisim procesi zgjedhor. Kjo që bëjmë në Tetovë është vetëm model i një spitali rajonal, si do duket. Spitalet do ndërtohen 4 spitale rajonale nivel shtetënor, edhe atë në Manastir, në Kumanov edhe në Shtip. Praktikisht kjo spitali Tetovës do jetë model me cilin do mburet e gjithë shëndetësia në Maqedoninë.